Çka presin këta munafik? Po çka presin ata ju besimtar? Që nuk besojnë hak, Zotin, nuk e besojnë pejgamberin, nuk e besojnë ditën e gjykimit, nuk e besojnë llogaridhënien, xhenetin xhehenam. Çka presin ata? Illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan, a mos valle presin kiametin i cili do t'ju vije befasi. Pra për presin kiametin, a çka për presin ata? Deri kur do të prit njeriu kurse gjithë këto argumente Allahu ja silli? Çka dështën ata munafik në Medinë për pas ja pruni Zoti pejgamberin pe me eken Medinë. Dhe po i shohin ajete duke zbritur, e po i ndëgjojnë, e po shohin Kur'anin, po shohin mrekulli tjera, po edhe më herët me kasit atje. Çka dojnë ata më shumë? Dojnë di kiameti, faqad jaa ashratuha. Esa për këtë shenjave të kiametit ato tashmë kanë ardhur. Faqad jaa ashratuha. Esa për këtë shenjave, para shenjave të kiametit veç kanë ardhur, po thot Allahu. Ato veç erdhen. E që prej tyre shenjave është shfaqja e pejgamberit Muhammed mesin e tyne. Shfaqja e pejgamber, alayhi salatu wassalam, është për shenjave të para të kiametit. Për ata i bekuar, shka në hadith sahih, hadithën në Bukhari dhe në Muslim, ka thonë i bekuar, bu'ithtu anna wasaka hatayni, wa qarana bainahum al-wusta was-sababatayn. Jam dërguar unë dhe kiameti kështu në këtë formë. Dhe ka frungat bejnë l-wusta wa bejnë s-sababe. Kitë gishtë ka fru me të bashkë. Afer. Pra në fund dënjas. Pastaj qarja hanës të dysh. Iqtarabet as-sa'atu wa nshaqqa al-qamar. Ajeti parë surës Qamar. U afru kiameti, u qa hanën dysh. Pra, shenjat e kiametive u shfaqen, dhe ato natyrisht kanë filluar dhe vazhdojnë të shfaqen derisa të kësaj dite, dhe të vazhdojnë të shfaqen derisa të vinë shenjat e mëdha, ku pas tyne pastaj vërtet vije kiameti. Pra, çka jenë të pritë ta me kasë? Fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum. E qka i krynë punë, kur të bëhet kiameti atyne, edhe ta kuptojnë ata se një me ka bo kiameti, se një me pas ka qenë Korani hak, e pejgamberi hak, e ditja kiametit hak, e xheneti xhehenami hak, qka i krynë punë? Jo me idhin i të dhekkeru l'insanu, wa anna lehu dhikra, në surët al-Fajr. Atë dit, i të dhekker, i bjen mend, e kupton insani. Krejtë kupton. Krejtë kupton. Qa kalon mangu. Kofrën ti, shirkun e ti, krejtë kupton. U anna lehu dhikra, por qka i krymë punë, ta shky për kujtim. Kurse xhehenam në ka për parasyve. Qa i krymë punë? A të krymë punë. Pra Allah për kujton, o ju njerës. O ju njerë që i pasën epshet, dëshirat, ego të juaja. Mos e bëni rab të tyre, për bëheni rab të Zotit, të bareke wa ta'ala. Sepse se një krijuar ju me qenë rab të epsheve tuaja. Epshet kanë nevoj për të aplecuar dëshirat, por si mbas kufeve të caktuar, dhe jo sënim final, dhe jo me bojë kauz qëllim kryesor tjetës robi prej dibe deri në varr t'jush me shryepshet e tina. Thua se ka lindur për to, po nuk ka cilësie njerëzve të mirë, të menqër, të denjë, largpams, të matur. Ajo është cilësi shtazarake, nga ana fiziologjike e botës shtazore, ku pjesër është edhe insani, merr pjesën e te, por insane ka andën shpirtërore, të cilën nuk do të harruar, madje do të me dhanë për parësi më shumë, se sa anës fizike.